e ndjej veten privilegjuar që të bëj prezantimin e këtij donacioni për Spitalin Klinik të Tetovës të mundësuar nga kompania Ekolog. Ky projekt i realizuar në spitalin ton është mjaftësisor dhe bashkohor. Me këtë investim do të përmirësohen cilësitet e shërbimeve tona të përditshme ndaj pacientëve tanë. Kompania Ekolog shquhet për humanitet dhe zemërgjërsi në fusha të ndryshme, ku një ndër ta është edhe ky promovim. Këto donacione të karakterit humanitar janë më se të nevojshme, prandaj shpresojmë që në të ardhmen kjo kompani të vazhdojë me projekte të këtij karakteri për Spitalin Klinik të Tetovës.